Falënderimi ta kënon Allahut. Vetëm atë falenderojmë. Falje dhe ndihmë prej tij kërkojmë. Atë që uzon Allahu xhelle xhelaluhu nuk ka kush e humb. Dhe atë që e humb Allahu xhelle xhelaluhu nuk ka kush e drejton. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut që është i vetëm dhe pa shok. Dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Vëllezër, në hutbën e sotshme ne do ta nisim me hadithin e profetit alaihi salatu wasalam, i cili e transmeton Aliu radhiyallahu anhu, kur thot se ka thënë profeti alaihi salatu wasalam, thot: "Qala haddathani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimat. Qal: La'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah. La'ana Allahu man la'ana walidayhi. La'ana Allahu man awa muhdithan. La'ana Allahu man ghayyara manara al-ard." Thot profeti alaihi salatu wasalam në këtë hadith, thot Aliu më ka porositur dhe më ka folur mua profeti alaihi salatu wasalam për katër gjëra. E para thot: "La'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah." E mallkoft Allahu atë person i cili bën kurban për dikë tjetër përveç Zotit. E dyta thot: "La'ana Allahu man la'ana walidayhi." E mallkoft Allahu atë njeri i cili mallkon prindit e tij. "La'ana Allahu man awa muhdithan." E mallkoft Allahu atë person i cili strehon dhe ndihmon një keqbërës. Thot: "La'ana Allahu man ghayyara manara al-ard." E mallkoft Allahu atë njeri i cili ndryshon kufit apo shenjat në tokë. Vëzër, ky hadith që na transmeton Aliu radhiyallahu ta'ala anhu, thot në fillimin e këtij hadithi: "La'ana Allahu." E mallkoft Allahu. Dhe fjala "la'an", mallkim, do thot largim ndaj mëshirës Allahut dhe mirësisë ti, Zoti na ruaj. Dhe atë që Allahu e mallkon, ja verbon zemrën. Atë që Allahu xhelle xhelalu e mallkon, ja ban jetën e tij fatkeqe. Atë që Allahu xhelle xhelalu e mallkon, do thot se ka shprehur zemrimin e tij kundrejt këtij njeriu. Siç thot në ajetin kuranor: "Wa man yuhlil alayhi ghadabi faqad hawa." Thot Allahu xhelle xhelaluhu, dhe atë njeriu që un shpreh zemrimin tim, ai ka humbur. Zoti na ruaj. Kurse në ajetin tjetër thot: "Qul hal unabbiukum bi sharri min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qirada wal khanazir wa 'abada at-taghut." Thot Allahu xhelle xhelaluhu: "Thuaj o Muhammed, atë ju tregojnë juve o njerëz për dënimin më të rëndë që Zoti xhelle xhelaluhu ka përgatitur për ta, kush është?" Thot: "Man la'anahu Allah," është ai person i cili Zoti e ka mallkuar dhe ka shprehur mbi të zemrimin e tij, dhe i ka shndruar ata në majmuna dhe ndera dhe i adhurusit e shejtanëve. Zoti na ruaj. Gjithashtu në ajetin tjetër, vëllezër, pra atë që Zoti xhelle xhelaluhu e mallkon, nuk ka gjë në këtë tokë që mos ta mallkoj atë. Siç thot Allahu xhelle xhelaluhu në ajetin kuranor: "Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun." Ata janë ata të cilët Zoti i mallkoi dhe i mallkon ata çdo kush. Zoti na ruaj. Vëllezër, sa i përket pjesës së parë të hadithit, që profeti alayhi salatu wasalam thot: "La'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah." E mallkoft Allahu atë të cilët bën kurban për dikë tjetër përveç Zotit. Sepse kurbani është një nga adhurimet që njeriu afrohet ke Zoti xhelle xhelaluhu. Që do thot se ky adhurim nuk i takon dhe nuk i përket askujt tjetër përveç Zotit. Sepse ajeti kuranor që Allahu xhelle xhelaluhu e urdhëron profetin Muhammed alayhi salatu wasalam thot: "Fasalli li rabbika wanhar." Ti fal namazin për Zotin tënd dhe bëj kurban për të. Kurse në ajetin tjetër thot Allahu xhelle xhelaluhu: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Thuaj, namazi im, kurbani im, vdekja ime dhe jeta ime janë për Allahun, Zotin e botrave. Vëllezër, këto kafsh, këto bakti që Zoti xhelle xhelaluhu i krijoi, na i krijoi enkas për ne. Jo vetëm se i krijoi, po e bëri atë kafshën që ti nënshtrohet birit Ademit. Dhe përgatiti Zoti xhelle xhelaluhu këtë kafsh enkas për këta njerëz, që ata të përfitojnë, qoftë i shalojnë, qoftë marrin mishin e saj, qoftë edhe ta shfrytëzojnë atë për dobit e tyre, pra që do thot, atëherë këtë gjë që Zoti xhelle xhelaluhu ka përgatitur enkas për këta, do thot se gjaku kësaj që derdhet absolutisht nuk lejohet vetëm se për Allahun xhelle xhelaluhu, për atë të cilën e krijoi Zoti xhelle xhelaluhu. Siç thot Allahu në ajetin kuranor: "Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma 'amilat aydina
أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبها ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون Thot Allahu Gjellë Gjellalu në këta jetë kuranur, a nuk i shikojnë ata, atë që duar tona e kryuan, atë bakti që neve atyre ja lanë dhe ata e poseduan atë, edhe i bëm ata të nënshtruar për ta njërës, pra i bëm këto kafsh të nënshtruar për njërzit, dhe ata prej tyre kafshe i hypin dhe prej tyre ata hajnë. Dhe vazhdo në hadithi, a jeti kuranur dhe thot, wala hum fia me nafion u me sharit, dhe njërzit prej tyre baktive pinë, edhe kanë dobi tjera val, pse va, thot Allahu val, a nuk pa e falenderojnë Zotin? Si që thot na jetin tjetër kuranor, Allahu Gjellë Gjellalu, këdhalike, se khara halekum, li tu kebiru Allah ala ma hedakum, o beshiri l-muhsinin. Allahu Gjellë Gjellalu thot, gjithashtu Allahu janë në nështroj ata kafshët për ju, që ju ta madhëroni Zotin, pra të dhurat që ju a dha, pra ndaj përgëzoj ata që veprojnë mirë. Gjithashtu na jetin kuranor, Allahu Gjellë Gjellalu thot, këdhalike se kharaha lekum, la allekum të shkurun. Allahu janë nënshtroj ata kafshët për juve, me qëllim që ju ta falenderoni Zotin Gjellë Gjellalu. Lëzër, atëherë, kur shohim këto bakti, ose më konkretisht, nga këto bakti, që ofshin të trashat apo timtat, si që kurse e përmen Zotin Gjellë Gjellalu për këtë dëven, kur thot ajetin kuranor, e fala janë dhurune ilal i bili kejfe khulikat, a nuk po shikojnë vallë se si Zoti e krijoi këtë deve? Gjithë ajo deve e madhe, gjithë ajo kafshë e madhe, edhe ajo fëmija e vogël që është prej bive të Ademit kur e kap prej kapiste, ajo ulet, nënshtrohet dhe ul kurrizin e saj për të hyrë kjo fëmijë. Pyetja është, vallë, kush e bëri dhe kush e nënshtroi këtë kafshë që ti ulet kësaj fëmije kaq të vogël ose këtij njeriu? Kushdo qoftë. Pra, atëherë themi se këtë kafshë përveç Zotit Gjellë Gjellalu që adhuroi dhe e nënshtroi njeriut, atëherë themi se askush nuk meriton që kjo kafshë bëhet kurban për askënd përveç Zotit Gjellë Gjellalu. Le të shikojmë hadithin e profetit alayhis salam, i cili në momentin kur printe kurbanin thoshte këto fjalë: Bismillahi wallahu akbar. Thoshte, o Zot, në emër të Allahut unë bëj kurban. Zoti është më i madhi. Pastaj thoshte, Allahumma hadha minka wa lak. O Zot, kjo bakti është e jotja. Dhe për ty bëhet. Allahumma taqabbal hadha min Muhammadin wa ali Muhammad. O Zot, pranoje këtë prej Muhamedit dhe familjes Muhamedit. Dhe thonë dietarët se fjala Allahumma hadha mink, o Zot, se kjo bakti është e jotja, ka për qëllim se o Zot, ti e krijove. O Zot, ti ja prunë shpirtin kësaj kafshës. O Zot, ti na udhërove këtë begati. Dhe është e jotja që vetëm ti e meriton. Nësa ajo prihet që kjo gjak vetëm për Allahun Gjellë Gjellalu derdhe dhe pra s'kën tjetër. Vlezër, ne shofim shumë dhe ndjojmë shumë, të cilët shejtani në përmjet këtyre kurbaneve i kam nashtruar njerëzit duke thanë se ne pa e bajmë për Allahun, por realisht, a i nuk është për Zotin. Shikojmë që është një nga belat që është përhapur në popull shumë, që në momenti kur ndërtojnë, që ofshin të palate, që ofshin të shpia, që ofshin vila, që ofshin çfarë do lloj, çfarë do lloj ndërtese qoftë ajo, ata bëjnë kurbanin dhe me gjakun e kësaj baktije laparosin ose fshin ose derdhin ke themelet e saj me i qëllim çfarë? Me këtë qëllim vetëm, që kjo ndërtesë të ruhet nga shejatinët apo nga xhinët, sepse duke bërë kurban për këto shejtane dhe xhinët, ajo do të ruhet ajo ndërtesë. Pyetja është, sa vallë Allahu Xhellal Xhelalu që krijuesi i gjithësisë, Allahu Gjellë Gjellalu që është vishvëshgusi i çdo krijese, Allahu Gjellë Gjellalu që krijoi ty dhe atë bakti dhe atë shejatinët dhe xhinët, të cilët juve apo çdo kush i bën kurban për ta, a mos mendoni se këta janë më të fortë se Zoti Gjellë Gjellalu? A mos vallë mendoni se ky gjak që derdhet për këto xhinët dhe shejatinët do ta ruaj vallat ndërtesë kurse si jo? Ata të cilët e bëjnë këtë kurban për këta, normalisht kjo konsiderohet nga veprat e shumtume, nga vepra që nërë nuk ka dyshim se në këtë vepër a ja dedikoj këtë kurban, jo Allahu Gjellë Gjellalu ja dedikoj dikuj tjeder duke shpresu se ata do të mbrojnë prej kujt, prej Zoti Gjellë Gjellalu absolutisht jo. Dhe për këtë arsye themi, nëse kurbani bat për dikë tjender përveç Allahut, përveç se është shirk, paganizëm, është kufër dhe nxjerr njeriun, Zoti na rujt prej fes. Dhe ai i cili e ban këtë gjë, thot profeti alayhi salatu selam, lan Allah men dhebaha li gajri Allah,
e mallkoft Allahu atë të cilët bën kurban për dikë tjetër përveç Zotit. Kurse në pjesën e dytë hadithit, profeti alayhi salatu wasalam thot: "Lan Allah men lana walidei." E mallkoft Allahu atë njeri i cili mallkon prindit e tij. Nuk ka dyshim se askush nuk arrin dot mallkoj prindit e vet. As ti ofendoj dhe ti shaj ata. Përveç dikujt që është që s'ka iman. Përveç dikujt që zemra ti është e fat. Përveç dikujt që s'ka norma dhe respekt apo është me probleme psikike. Po një njeri i cili ka sedër, ka norma, ka sjellje të mirë. Normalisht që pyetja është si vallë mund të shaj apo mund të mallkoj prindit e tij. Këtë pyetje ja ban sahabët të cilët ishin njerëz në rum, njerëz me moral dhe me sjellje të lartë. U profeti alayhi salatu wasalam tha që e mallkoft Allahu atë person i cili mallkon prindit e tij. Sahabët thanë: "Oj dërgumi i Allahut, wa hal yan'anu yal'anu ar-rajulu walidayhi?" Tha: "Oj dërgumi i Allahut, pa ka person që mallkon prindit e tij?" Tha profeti alayhi salatu wasalam: "Nam, yasubbu aba ar-rajul fa yasubbu abah wa yasubbu ummah fa yasubbu ummah." Do profeti alayhi salatu wasalam: "Po ka njerëz që mallkojnë prindit e tyre." Po si? Thotë që nëse njeriu shan babën e dikujt, ai do të shaj babën e këtij. Nëse dikush shan nanën e dikujt, ai do të shaj nanën e tij. Pra, vepra e këtij personi e bëri që prindit e tij të mallkohen, prindit e tij të shahen dhe të ofendohen. Prandaj, nëse personi veprat e tij janë vepra të hajrit, nëse personi fjalët e tij dhe veprimet e tij janë shëmbullore dhe pajtohen me fen, janë aq të mira, të cilët momenti kur njerëzit e shikojnë, pa dyshim që thonë, Zoti e shpërbleft atë, po e shpërbleft edhe prindrit e ti, cilët e edukun në këtë gjendje. Ose anasjeltas, nëse një fëmijë i cili, ose një njeri, që fjalet e ti, dhe veprat e ti, burojnë vetëm se sherrë, pa dyshim se njerëzit, plus, përveç se do të ashajnë atë, po edhe prindrit e ti do të ofendohen. Allah në rujtë. Gjithashtu vlezër, pjesa e tretë e hadithit, profetit alayhi salatu wasalam thot: "Lan Allah men awa muhdithan." E mallkoft Allahu atë person i cili strahon një keqbërës. Fjala muhdith në gjuhën arabe do thot një njeri i cili bën keq. Çfarë do qoftë ai? Çfarë do lloj keqe që e përfshin çdo gjë. Pra profeti alayhi salatu wasalam e ka mallkuar atë person i cili bën, i cili strahon atë keqbërsin, i cili e strahon keqbërsin, e ndihmon për të keqen e tij dhe i jep atij mundësi që të ushtrojë tek njerëzit apo në atë vend atë keqen e tij. Ajo raporti që duhet ketë muslimani kundrejt këtyre njerëzve është siç na thot Zoti në Kur'an: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan." Thot Allahu xhelle xhelalu: "Bashkunoni në të mira dhe në devotshmëri dhe mos bashkunoni në mëkate dhe në armiqësi." Thot prandaj krijeni frikë Zotin, sepse me të vërtet Allahu është dënuesi i rrept. Nuk ka dyshim, siç janë thirrsat, të cilët thërrasin në fitne, thërrasin në përçarje, thërrasin në shkatrim, thërrasin për të përzier besimet e muslimanëve, thërrasin me gojat e tyre dhe me veprat e tyre për t'i përçarë dhe për t'i sunduar muslimanët. Pa dyshim që qëndrimi muslimanit kundrejt këtyre keqbërësve është t'i këshilloj ata nëse ata e pranojnë këtë vërtet, ose për ndryshe të largohet, të distancohet dhe të majë qëndrim kundrejt njerëzve të tillë, sepse profeti alayhi salatu wasalam i hadithot: "Unsur aha ka dhalimen au madhlumen." Ndimoj e vllajën tënd, qoftë ky i padrejt, po qoftë edhe nëse i bëhet padrejsi. I thon sahabët radiallahu ta'ala anhu, kur e ngjun këtë hadith, i thanë: "Oj dërgumi i Allahut, që ta ndihmojmë vllajin kur i bëhet padrejsi është shumë e qartë. Po si ta ndihmojmë neve atë njeri i cili bën padrejsi?" Atëherë thot profeti alayhi salatu wasalam: "Të rda'uhu anil dhulmi fadhaka nasruka iyah." Thot profeti alayhi salatu wasalam: "Ta ndalosh atë nga ju zullumi që i po bën, kjo do thot që ta ndihmosh vllajin tënd nga kjo gjë." Pra vëllezër, ky hadith kuptohet që ai person i cili strehon keqbërës, të cilët përhapin fitne, apo përhapin përçarje, apo përhapin nga tresa mes besimtarve, pa dyshim se muslimani duhet ketë një qëndrim për tyre, duhet ketë qëndrim ndaj tyre njerëzve, ta ka shilloj nëse pranon vërtetën, ose për ndryshe nëse nuk e pranon të ndalohet, dhe ai person i cili bëhet shkaktar, që strehon, apo përkrah,
dhe jep mundësi këtyre njerëzve që të vazhdojnë atë aktivitetin e tyre të pisët, pa dyshim se këtë njeri e kap hadithi profetit alayhi salatu selam, i cili thot, lan Allah men awa muhdithen, e mallkoft Allahu atë person i cili strehon një keqbërës. E lusim Zotin Xhelle Xhelaluhu që të na ruaj prej mallkimeve të tij. E lusim Allahun Xhelle Xhelaluhu që të na bëj fen të qartë. E qulu hadha al-qawl wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iri al-mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin. Hamdan katiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله فالندريمي تكون الله باقه ده بكيمي الله تشوفشين بي بروفيتين محمد صلى الله عليه وسلم بي فاميليان اتين بي شوكت اتين دي بي جيتا تا تسيلت انديكين كت روك درين ديت نا قيامتين بيسا 4 تتي حديثيت كي بروفيتي عليه الصلاه والسلام ثوت لان الله من غير منار الارض اما الكوفت الله ات بيرسون ايتيلي ندريشون kufit apo shenjat në tokë. Ka për qëllim në këtë hadith profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, sikurse e komentojnë dietarët, çdo shenjë e cila tregon rrugën apo tregon qytet apo tregon vend apo çfarë do lloj gjëje që nëpërmjet këtyre shenjave njerëzit uzohen për të arritur në ato destinacionin e tyre, absolutisht nuk lejohet për muslimanin që këto shenja t'i heqi apo t'i mbuloj apo t'i fshehi ata. Se kush bën i veprim till, futet në këtë hadithin e profetit alayhi salatu selam. Thonë dietarët jo vetëm kaq, po nëse në një vend ka një shkëmb apo një gur të madh që njerëzit orientohen nëpërmjet këtij guri që në ke ky gur mbaron ky vend, apo ke ky gur fillon ky vend, apo ke ky gur do thotë se mbrapa këtij gurit është ky vend, atë padyshim edhe ky gur nuk lejohet hiqet sepse është si shenjë që tregon njerëzve rrugën e tyre për të arritur në ato vende ku ato duhet të shkojnë. Gjithashtu, ky hadith përfshin edhe ata njerëz të cilët marrin në mënyrë të padrejtë tokën e dikujt. Pra, ndryshojnë kufit e tyre dhe marrin në mënyrë të padrejtë kufit e tjerëve. Dhe për këtë arsye, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam na lajmëron neve duke thënë ai person i cili merr në mënyrë të padrejtë tokën jo të ti, po dikujt tjetër, pa dyshim se ky njeri, thot profeti alayhi salatu wasalam, men iqtatafa shibra min ardhin dhulman tawaqahu Allahu yawm al-qiyamati min sab'i aradib. Thot profeti alayhi salatu wasalam, kush merr në mënyrë të padrejtë qoftë edhe një pllamb tok, thot atëherë Allahu xhalle xhelalu këtij njeriu në ditën e kiametit do t'i varë 7 toka në qafën e tij. Pra profeti Ali sallallahu alaihi wasallam lajmëron se edhe ai person i cili e merr në mënyrë të padrejtë një tokë që s'është e tij, por e komshiu ti apo e dikujt tjetër, ose jo vetëm me duke vënë kufit, por çfarë do lloj formash, të cilët e çon njeriu për të rrëmbyt tokën e dikujt tjetër, qoftë kjo edhe me letra, qoftë kjo me hipotermë, çfarë do lloj gjaje, të cilët e merr tokën e dikujt në mënyrë të padrejtë, për këtë njerëz sot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, lan Allah men ghayyara manal al-ard. Thot e malkoft Allahu atë person i cili ndryshon kufit e tokës, ose ndryshon shenjat në tokë. Pra lezër, ky ishte hadithi që profeti alayhi salatu selam na lajmëroi duke thënë, e malkoft Allahu atë të cilët bën kurban për dikë tjetër përveç Zotit. E malkoft Allahu atë që mallkon prindit e tij. E malkoft Allahu atë njerëj i cili strehon një keqbërës. E malkoft Allahu atë person i cili ndryshon kufit në tokë. Ndaj këtij hadithi besimtari pa tjetër që duhet tjetë në atë që Zotë e porosit kur thot, atë që ka ju jep ju profeti, mereni atë dhe atë që ka ju ndalon profeti, largohoni dhe distancohoni prej saj. Pra, ky hadith le tjetë një nga shenjat që besimtari të reflektoj, nëse ka diçka prej saj, a i të largohet, të distancohet dhe mos e marri malkimin e Zotit, Zotin në rujt dhe lusim Allahun Xhelle Xhelalu që të në ruaj nga malkimi ti, elusim Allahun Xhelle Xhelalu që të na i pastroj zemrat me këtë fe të ndritshme. Elusim Allahun Xhelle Xhelalu që të na i kthjelloj neve fen në mendjen dhe në zemrën tonë. Dhe elusim Allahun Xhelle Xhelalu që të na i falë mëkatet tona. Dhe elusim Allahun që të na forcoj në këtë besim dhe në këtë fe deri në momentin e fundit, pra deri në vdekje. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.